Hapsirat e tregut Gjelbër në Orizi janë pothuaj se bosh, ndërsa trotuaret plot shitës. Kjo për shkak se këta të fundit thonë se tregu nuk i plotson kushtet për shitje, e po ashtu brenda nuk ka blerës atë sa ka në rrugë. Patjes pa kemi vend, ku me shkuë me shpenzu vendin, se në paim me kombi mi shpresë, se në pakthajnë aty me kombi, ta shu 2000 kile, se në i bojnë kra. E për shto që tu në pjasi për inspekcionis për arre në ngurë, ka jarë fari me nëje për në alion, pa ata nuk kanë faj, për pasaj për duhet që tu me shtimë, nëse në i shpresë, gjithë këto krejt e mi shpresë, mi bojt me kra. E nuk tregu nuk i plotson kushtet që ju me shit brenda. Po s'ka vend, ka do më cjellu me kombi aty mi shtimë me bus për shemblë, s'ka ka më cjellë, sa e mirë me bo tregin e hapën, o mirë, për nuk kom. E një ndjeni që tregu atje është bosh edhe i keni në zonë trotuarët? Po në shtala, është unë e rallë, vinë një herë një aftë vinja, ose dy janë një avë, ma te për nuk vinë, se për pitut në inspekcioni, qëto shashesë me inspekcioni në dinon, o pa që të në do të mi pagu dinimin. Në anën tjetër, shitësit brenda tregut thonë se nuk do të paguajnë më për të shfrytzuar këtë hapsirë dhe do dalin jashtë për të shitur. Kej që të papari i shesën, e unë e pagu shto. A zë nashtë, no? Sa e pagun? Por, veti dyti ka të tero. A i plëcon kushtet këtë rajt për këtë pagesë që e bëri? Unë pregozë dhe motër, pa, a s'ka vece, a s'i sen. Po, pa kushtet. Po, le fjellë. E ku të qisni pas ta? Ku të qisni? Ku të qisni tonë? Tonë, ku të qisni tonë, shesa dhune. Ne kemi kontaktuar drejtorin për punë inspektuese në komunën e Gjakovës dhe përmes telefonit kanë thënë që në vazhdimësi janë duke inspektuar në këtë pjesë të qytetit dhe duke shqiptuar gjoba për shitësit që pengojnë lëvizjen në hapësirat publike me ekspozimin e produkteve të tyre.